fundi, Kristet Mardhënia e Adheut me Sarën. Adheu dhe Sara dolën nga programi për të njohur me njëri tjetrin dhe për të krijuar një marrëdhënie bashkë. Pas shumë polemikave që lan pas në studio, mes tyre jashtë duke si gjithçka po shkonte mirë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por pa pritur, dyshja fshiu të gjitha postimet në Instagrami me njëri tjetrin. Deri dje, ata postonin dhe komentonin tek njëri tjetrin ndërkohë që sot nuk ka asnjë shenjë prej tyre. Me sa duket, janë duke kaluar një krizë në çift, por se çfarë do të ndodhë mbetet për të parë në ditët dhe javët në vijim.